Parlamenti Gjerman do të mbështesë dhe hapin e radhës për Shqipërinë në Bashkimin Evropian. Pas takimeve në Tiranë, zëdhënësi për çështjet evropiane të grupit parlamentar CDU-CSU, Günther Krichbaum, deklaroi se Shqipëria i ka përmbushur në shumicën e vet 15 kushtet e vendosura, ndërsa pritet të veprohet me urgjencë për ligjin e ri zgjedhor, ligjin e ri të medias dhe atë të administratës publike. Në 8 nëntor do dali ky raport dhe në dritën e këndvështrimin e raport progresit do të japim dhe konsultimet tona, por kemi fine tuning, pra në kapituj të veçantë që do të hapen, naturisht që janë të përfshira me sfidit të mëdha, për shumë kapitulli 23, 24, bëhet fjalë për modernizimin e sistemit të drejtësisë dhe pavarësisë dhe demokratizimit të këtij sistemi. Këtu janë kapituj që në fillim do të hapen, sepse ne pastaj me hapat më të mëdhenjshme edhe do të vazhdojmë për hapin e kapitujve të tjerë. Në të njëjtin funksion, deputeti gjerman pas takimeve në Tiranë bëri thirrje të mos cënohet aktiviteti i SPAK-ut, që është një arritje reformës në drejtësi për të cilën Gjermania mendon që duhet bëhet model për vendet që duan të antarësohen. Mbani duart lart nga funksionalitetit i SPAK-ut, sepse SPAK-u duhet të mbrohet në punën e tij. Deputeti Krichbaum solli në vëmendje sqarimin e situatës ligjore nëse duhet kërkuar heqja imunitetit të Berishës. Por është një procedurë e një sistemi të pavarur të drejtësisë dhe politika nuk duhet të përzihet në këtë procedurë.